Baset sportive në një lloj mënyre kanë qenë kangren e pengimit zhvillimit të futbollit në botë, jo në Shqipëri. Por jemi para faktit dhe që ekzistojnë dhe luhen në Shqipëri. Dhe nëse duhet t'i marrin lekët disa të korruptuar apo disa futbollistë, unë jam për futbollistë. Po, në Shqipëri mund të ndikojë negativisht për shembull sa i përket sportit, ndeshjeve, trukimit të tyre? Nuk ka asnjë indikim se nuk kemi të bëjmë me asnjë ndryshim. Jemi para një fakti që ka ekzistuar. Jemi para ndryshimi vetëm është nëse do paguajnë taksa apo jo. Edhe madje ato kompanitë ilegale bas paguajnë dhe taksa, por nuk i paguajnë në buxhet, më s'e paguajnë diku tjetër. Diku tjetër ku? Po, diku atje ku në duar të ndryshme, po që nuk janë për të mira publike. Shtetarësh? Nuk e di. Politikanësh? Po, nuk e di, unë nuk i lejoj dot.